Disa prej faktorëve që ndikojnë në daljen e thinjave në moshë të re janë stresi dhe pirja e duhanit. Shkaku i parë është stresi. Ai ndikon në trupin tonë në mënyra të ndryshme. Hulumtimet pretendojnë se rritja e nivelit të stresit mund të përshpejtojë procesin e plakjes së bashku me reduktimin e prodhimit të qelizave staminale që prodhojnë pigment. Pirja e duhanit. Tymi që del nga duhani përmban kimikate që gjithashtu mund të përshpejtojnë plakjen e flokëve. Përveç kësaj, duhani ndalëson prodhimin e aromatazës, një enzim thelbësore për shëndetin e flokëve.